Se një kokër mollë para gjumit do të ishte zgjidhja ideale. Të hash diçka para se të flesh mund të sjellë probleme gjatë natës, sepse ushqimet në orët e vona të rëndojnë stomakun. Nëse kjo është e vërtet për shumicën e ushqimeve të rënda, djegëse dhe ushqimet yndyrore, molla mund të jetë zgjidhja më e mirë para gjumit. Ka përmbajtje të lartë vitaminash dhe mineralesh, antioksidantë, polifenole dhe pothuajse fare yndyrë. Vitaminat dhe mineralet që gjenden tek molla. Mollët janë të pasura me vitamin C, B6 dhe kalium, të cilat mund të paralajmërojnë gjendjen e gjumit. Vitamina C gjithashtu ndihmon uljen e presionit të gjakut, përmirësimin e frymarrjes dhe uljen e sheqerit në gjak, duke ndihmuar gjendjen e relaksit. Kaliumi shërben si elektrolit që i dërgon sinjale trurit për të mbajtur në ritëm të rregullt të rrahurat e zemrës. Vitamina B mund të zvogëlojë stresin dhe të ndihmojë nxitjen e serotoninës, neuroni që lajmëron gjendjen e gjumit. Po kështu, vitamina B6 ndihmon edhe në djegjen e yndyrnave gjatë natës. Polifenolet. Polifenolet janë antioksidantë që gjenden kryesisht në lëkurën e mollëve. Kështu që lëngu i mollës ose molla pa lëkurë nuk mund të ketë të njëjtën përmbajtje polifenoli si molla me gjithë lëkurë. Fibrat dhe uji. Përafërsisht, 86% e pjesës së ngrënshme të një molle mesatare, prej 182 gram, është e gjitha uji. Një mollë e mesme përmban 15% të fibrave, të cilat të mbajnë në gjendje të ngopur derisa fle. Por fibrat gjithashtu ndihmojnë edhe në kontrollin e ujit në zor, duke parandaluar tualetin gjatë natës dhe duke ndihmuar tretjen. Kalori, karbohidrate dhe yndyrna. Mollët nuk përmbajnë pothuajse fare yndyrë dhe kanë shumë pak kalori. Një mollë mesme shton vetëm 95 kalori. Mollët përmbajnë pothuajse 10% të karbohidrateve që merr çdo ditë dhe kjo përmbajtje vlen kryesisht nga sheqernat e thjeshta dhe fibrat.